Shefi i Zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Zenjak, u bë rithirje institucioneve të Kosovës që të tregojnë vullnet të fortë politik në zbatimin e reformave të domosdoshme për t'u ofruar drejt integrimeve evropiane. Ai bëri këto komente në një konferencë të organizuar nga qeveria e Kosovës lidhur me përparësitë të zbatimit të agjendës së reformave evropiane, njohur si ERA 2. First of all, we expect full government ownership of the ERA 2 key priorities and action plan. Së pari ne presim përfshirjen e plotë të qeverisë për agjendën e reformave evropiane 2, përparësitë themelore dhe planin e zbatimit që duhet të përkthehet në vullnet të fortë politik dhe zotim për të çuar përpara procesin e reformave. Është më rëndësi që agjenda reformave evropiane të mos jetë vetëm një kuti për një ushtrim. Ne presim reforma konkrete, solide dhe vendime që nuk e kundërshtojnë frymën e reformave, tha ai, duke bërë të ditur tri shtyllat kryesore që përmbajnë këto reforma. Number 1, good governance and rule of law. Në 1, përqendrohet në qeverisje të mirë dhe sundim të ligjit, në 2, në konkurueshmëri, investimet dhe zhvillimin e qëndrueshëm dhe në 3, për arsim, punësim dhe shëndetësi. Në të njëjtën kohë do të përqendrohet në zbatimin e ligjeve aktuale, tha ai. Zoti Zynjok tha se theksi kryesor i fazës së re të reformave evropiane është në zbatimin e legjislacionit dhe reformave dhe jo vetëm në miratimin e ligjeve. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se integrimi në Bashkimin Evropian mbetet përparësi e punës së qeverisë me gjithë vështirësitë që dalin nga pandemia COVID-19. Me problemet që ka shkaktuar pandemia në problemet ekonomike dhe sociale, prioritet jonë mbetet rendi dhe ligji në bazë të programit të qeverisë, të cilin e kemi bërë publik, dhe mande janë politikat tona sektoriale. Qeveria e kryeministrit Hoti është kritikuar së fundmi nga institucionet ndërkombëtare pas vendimit për shuarjen e departamentit të posaçëm të policisë kundër korrupsion, i njohur si Task Force Anti-Korrupsion. Komisioni Evropian që vëzhgon përmbushjen e reformave të qeverisë drejt integrimeve evropiane ka ngritur shqetësime pas këtij vendimi rreth zotimit të Kosovës për ta luftuar korrupsionin, duke i bërë thirrje qeverisë të qartësojë sa më parë të jetë e mundur pozicionin e vet në luftën kundër korrupsionit. Sundimi i rendit dhe ligjit mbetet një nga kriteret kryesore të Kosovës në rrugën e saj drejt integrimeve evropiane. Kosova këtë vit është renditur në vendin 101 në treguesin e korrupsionit në raportin e organizatës ndërkombëtare Transparency International, 8 vende më keq se sa një vit më parë kur mbante vendin e 93. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.